hernën shkëlqimin e rrezeve të diellit e hernën shiun e papritur. Një moti ndryshueshëm na shoqëroi që nga arritja jonë në Kërçov të Maqedonisë, në këtë qytet të lashtë që ndodhet në zemër të hartës së Shqipërisë natyrale. Me sipërfaqe të vogël afro 50 km katror, por me njerëz me zemër të madhe. Ndonë se kam udhëtuar në shumë vende, në Kërçov ndjeva një mikpritje si rrallë herë më parë, një afërsi e cila të bënd të familiarizohesh shumë shpejt me këtë vend. Kjo që nga takimi i parë me kryetarin e parë shqiptar pas 70 vitesh në këtë komunë, Fatmir Deharin. Ai tregoj se Kërçova ka potencial kulturore e ekonomik dhe po punojnë edhe më tej që të kenë rezultate sa më të mira. Një detaj për të veçuar përmend tolerancën ndër etnike. Për herë të parë në historinë e këtij qyteti ndodh që brenda 2 vite të mos shënohet asnjë incident. Në mes të komuniteteve, brenda komuniteteve dhe në veçanti në institucionet që janë tepër të ndihshme dhe njëkohësisht të rëndësishme pra në për shkollat e qytetit, ku ne këtu kemi nën shkolla nëndëvjeçare, fillore dhe kemi dy gjimnaze. Kërçova apo Uskana ngërthen në vete histori të trisht por të lavdishme. Krenare në këtë qytet shtrihet kalaja e qytetit, e cila daton që nga shekulli 4 para erës sonë. Të gjithë historianët shqiptar, qoftë Shqipëri, Kosovë, edhe të ne, edhe arkeologët pajtohen me këte se kjo kala është kalaja e Uskanës dhe se Kërçova është e ndërtuar mbi themelet e Uskanës. Mirë po këte kundërshtojnë tash historianët slavë, e sidomos këta Maqedonët, dhe nuk mund pajtohen me ata. Asnjëherë nuk mund pajtohen se Shkupi ka qenë kryeqytet i Dardanisë ose Kërçova ka qenë kryeqytet i Uskanës dhe se këta territore kanë qenë fise ilire dhe se nuk u kanë takuar asnjëherë Maqedonëve. Dhe këtu është ajo pengesa që pushteti nuk ka leju asnjëherë që të mundet kjo kala këtu të bëhet një qendër për turizmin, ku do të vizitonin të gjithë njerëzit që do të vinë në Kërçovë, deri te mali Bukovik, ose na këtu i thomi Bukoq, shtrihej fisi i lir i Dardanëve, shtrihej Dardania, dhe nga mali Bukoq që ndan Kërçovën dhe Gostivarin, deri te brigjet e liçenit të Ohrit, shtrihet fisi i lir i Penestëve. Dhe fisi i lir i Penestëve ose Penestia që ka qenë e organizuar si shtet në vete, pra Dardania në vete, Penestia në vete, kryeqytet ka qenë Uskana. Dhe pikrisht kjo është kalaja e Uskanës. Do thotë se është daton prej shekullit 4 para erës sonë, qysh në kohën e Teutës, Bardhë të Ylit edhe Agronit. Këtu në vitin 1942 ishte vendosur busti i Skënderbeut, por si shkak i rrethanave politike të asaj kohe, ishte hecur 6 vite më vonë.
Në muret e kësaj kalaje, si pas historianit Ilmi Veliu, është punuar jo profesionalisht nga Macedonasit, por shpreson që së shpeti në këtë hapsir të filloj procesi i ekshumimit në mënyrë që të shpërfaqet e fsheta e tokës së supozuar të qytetit ilir Uskanës. Në Kërçov edhe kontributin e gruas nuk e vlerësojnë më pak. Për këtë arsye, në vitin 2013 në Zajaz është ndërtuar qendra përkujtimore nëna shqiptare. Këto pjesë metalike simbolizojnë gurët e varrit të 300 të rënve nga vitin 1900 deri në vitin 1939, kur edhe filloi lufta e dytë botërore. E në krye qëndron krenare një grua, një nën shqiptare e cila ka lindur këta të rënë dhe duket se edhe e ngurcuar mendjen e ka tek këta. Ideatori i këtij projekti është ish-kryetari i komunës së Zajazit, Muslim Musliu. Ai shton se po punojnë që eshtrat e këtyre të rënëve të kthehen tek obeliskët që mbajnë emrin përkatës. Në këtë mënyrë, domethënia e këtij memoriali do të ishte më kuptimplot dhe më tërheqëse për vizitorët e shumë. Njerëzit realisht edhe emocionohen nga një projekt, sepse vetë projekti reflekton një projekt shpirtëror, i cili faktikisht njerëzit e dinë se ky vend është liruar hirë këtyre sakrificave që ka bërë populli shqiptar. Ne kemi këtu tabelën përkujtimore e cila në tabelë shihen të gjithë të rënët prej vitit 1900 deri në vitin 1939. Për fazën tjetër, ne do të bëjmë debate publike, do të jemi transparent me të gjithë qytetarët për të vijuar projektin të cilit ne e kemi para pa. Pos vizitave që u bëm këtyre monumenteve të trashëgimis kulturore e shpirtërore, patëm rastin edhe të shojmë performancat të ndryshme në kuadër të javës kulturore Kërçova 2015. Qytetarët, si duket ende të paambientuar me performancat të tilla të organizuara në gjuhën shqipe, ishin kurrues derisa dal nga dalu mblodhën në numër të kënaqshëm. Në këtë mbrëmje, mysafir të veçantë ishin valltarët e ansamblit nga Struga, valët e liçenit Ladorisht. Me performancën e tyre sollën atmosferë të këndshme. Pos tyre, skena ishte e interpretuesve të rinj, por edhe të atyre tashmë të dëshmuar në muzikë. Për ty.
Jo vetëm në kulturë, Kërçova synon suksese të mëdha edhe në aspektin ekonomik. Ne u njohëm nga afër me punën e disa bizneseve. Vizituam fabrikën e qumshtit Bistra, përfaqësinë e mureksimit për materiale ndërtimi në Maqedoni Zeno Commerce, ndërmarrjen Likufix, depon e Barnave, zonën e lirë ekonomike të Kërçovës, fabrikën e përpunimit të pllakave të betonit, të duraluminit, kombinatin e linjitit i cili plotëson 10% të nevojave të Maqedonisë për furnizim me energji elektrike, një biznes familjar të Bletarisë e të tjerë. Nga gjithë këto vizita, kuptuam se Kërçova dhe banorët e saj janë të vendosur të ecin përpara dhe janë të hapur për bashkëpunime me vende tjera. Këtë gjë i mundëson edhe afërsia me aeroportin e Prishtinës, Shkupit dhe Ohrit. Vend atraktiv për turistët na thanë se janë edhe malet e Kërçovës, Ujmiri dhe Bistra. Ajri pastër, të pushojnë syt e qetësohet truri. Me këto përshtypje lam këtë qytet i cili ndodhet në qendër të Maqedonisë Perëndimore. Vizita jonë nderua me mirënjohje, kurse jemi të sigurt se vizita juaj do të nderohet me mikpritjen tipike shqiptare dhe me shumë vende interesante të cilat ja vlen t'i vizitoni.